Për të qetësuar shqiptarët, Ministria e Financave nxori me urgjencë mëngjesin e të dielës numrin 2 të saj. Erion Luçit i kishin lënë detyrën që indirekt të bënte me dije se qeveria tërhiqej nga plani për të tatuar pagat e ulta deri në 30.000 lekë. Duke marrë shkas nga diskutimet e ditëve të fundit mbi tatimin e të ardhurave personale, do të sqaronin publikun së pari që nuk ka ndryshim në skemën e tatimit të ardhurave personale dhe nuk ka asnjë plan për ndryshimin në këtë drejtim të skemës. Reforma për sa i përket politikës së taksave tashmë ka përfunduar në përputhje me premtimin elektoral dhe programin e qeverisë. Luçi përgënjeshtroi raportimet mediatike të ditëve të fundit, ku burime të ndryshme flisnin për një plan të qeverisë dhe FMN-s për të aplikuar tatim fitimin edhe mbi pagat minimale deri në 30.000 lekë të reja, të cilat deri tani kishin shpëtuar skemës. Nuk ka asnjë vendim dhe asnjë plan për ndryshimin e tatimit mbi të ardhurat personale. Nuk ka draft për këtë diskutim. Në përpjekjet për të përgënjeshtruar mediat, zëvendës ministri financave përgënjeshtroi veten, duke vërtetuar se gënjeshtra e ka këmbët e shkurtra, vetëm pak sekonda pasi kishte deklaruar se nuk kishte asnjë draft të tillë, ai pranoi se në fakt një draft ekzistonte. Ai nuk është një draft që është, domethënë, për diskutim në nivel të tillë, domethënë. Është një draft, domethënë, shumë paraprak që ka nisur, domethënë, të diskutohet me nivelin teknik, jo me nivelin vendimarrës dhe politik, kështu që domethënë jemi në një fazë shumë paraprake. Kur e pa që e ka trenosi, u largua nga mikrofoni, ndërsa gazetarët vazhdonin ta pyesnin duke i vënë duke numri 2 të financave shqiptare, se brenda pak sekondash kishte bërë dy pohime të kundërta.